Titulli politik, është mbyllur apo mund të jetë ende i hapur? Politika ka gjithmonë dinamikat e veta, ka të papriturat e veta dhe logjikën e vetë, por unë nuk e di ku është Zoti Basha, nuk e shohim askund në debatin opozitar, kështu që le të themi që një gjë e mirë, që një padrejtësi ndonë që zgjati shumë u mbyll sot. Do të kaloj te një tjetër zhvillim i rëndësishëm ditën e nesërme. Pritet komunikohet akuza ndaj Zotit Berisha, do mbahet një protest. Një proces gjyqësor e ka drejtësia dhe një protest. Ka pika që nuk shkojnë këtu apo? Unë preferoj të them ndoshta jo shumë politikisht, por në një pikpamje njerëzore atë që ka mendoj gjithmonë për personazhet dhe për ngjarjet. Sali Berisha është në arresht shtëpiak absolutisht në shkelje të kushtetutës, sepse unë jam deputet dhe e di që neni 73 kushtetutës u shkel për t'i hequr liritë ad hominem Sali Berishës, për t'i hequr ultimet e shtetit dhe pashaportën. Pra ishte kufizim i lirisë. Dhe pastaj, kur ai vendosi mos ta respektoj këtë dhunim të kushtetutës, Kuvendi ju nënshtrua në mënyrë të pa drejt, mendoj unë presionit të gjykatës. Por në fazën e parë të kësaj historie, kam dënuar këtë thyrit kushtetutës, sepse kur kushtetuta, ajo që në mbron mua, ju dhe këto tjetër, u rëziku për Sali Berishën, u dëmtu për të dëmtuar Sali Berishën, sigurisht që ajo mund përdoret kundër kujdo tjetër. Dhe kam pritur që cile do të ishin zhvillimet e kësaj ecurie gjyqësore, le të themi, ndaj liderit të opozitës dhe kryetarit të Partisë Demokratike. Ne dimë që ai është aty me një akuzë dhe ishte ministri i brendshëm Partisë Socialiste. Dhe kanë kaluar gati 9 muaj dhe nuk shohim kund të ketë akuzë. Madje deri vonë nuk ka patur as hetim. Edhe gjithsa me çon drejt një konkluzioni që për arsye besoj tashmë forcisht politike, Sali Berisha është në arrest politik. Nesër mund të ketë trazira të protesta, Zotë Gjekmarkaj, pra cili është qëllimi i protestës? Qëllimi i protestës është mbështetje dhe mos pajtim me padrejtësinë, solidaritet ndaj Sali Berishës dhe se si mund mendoj që qytetarët do të sillen në mënyrë paqësore sigurisht, por zemrimin e kanë shumë të madhë, sepse padrejtësia është po kaq e madhe. Disa deputet të grupit parlamentar të Partisë Demokratike kanë deklaruar se misioni kryesor që duhet ketë opozita, të paktën në këtë periudhë kohe, është lirimi i liderit të saj, Zotit Berisha, por duke është mbështetur kjo nga një pjesë tjetër. Ju, ku e rështoni vetën, Zotit Gjekmarkaj? Pra, objektivi duhet tjetë beteja politike ndaj Zotit Rama, apo një betej politike edhe morale, si që thati ju ndoshta për të liruar liderin? Nuk me duket se ka një ndarje, mendoj që grupi parlamentari Partisë Demokratike është në unison për të liruar Sali Berishën, i cili në këtë rast nuk është thjesht qytetari Sali Berisha, por është simboli, kryetari opozitës që përfaqëson gjysmën e Shqipërisë, por për më tepër duke parashtruar ato që unë sa po thash në këtë studio, është një bindje përgjithshme që ndaj tij po kryhet një atentat politik, një padrejtësi politike, një aleancë okulte ndërmjet segmenteve të caktuara, sepse unë nuk duhet përgjithsoj gjithë sistemin e drejtësisë me pushtetin dhe qeverinë e Edi Ramës. Mendoj që ky është shërbimi më i madh që i bëhet Partisë Socialiste për të trukuar garën elektorale ku po hym, siç që e trukuar gara 14 maj ku opozita ishte pa simbolet e saj, pa financimin e saj, pa komisionerët e saj, në një agresion të përgjithshëm, e njëjta gjë po tenton si skenar të përsëritur.